Nëllëm në Perash, në lagje nëmër 4 të qytetit të Shkodrës, në bulevardin Mehmet Pashë Plaku. Kemi prej disa ditësh filluar punimet për rekonstruksionin e blokut parë, duhet ta quaj, të investimit ndër blloqet e pallateve që po realizojmë për gjatë rrugës Mehmet Pashë Plaku. Unë duhet të kujtoj që para 3 vitesh ne nisëm në Gjabije, me blokun e pallateve në Gjabije, një investim në fakt që u realizua me bashkëfinancim dhe që bërit mundur që të ndryshon të tejsisht faqen të gjithë blokut. Kemi vazhduar me të njëjtin ritëm dhe me të njëjtin standard. Po ndërtojmë 3 blloqe të pallateve, ndodhem tani përballë autoservis Jubani, do të vazhdojmë përballë medreses dhe do të vazhdojmë përballë shkollës Alilaçe, duke marrë të gjithë pjesën e mbetur të asaj që janë blloqet e pallateve që shohin tek rruga Mehmet Pashë Plaku dhe që lidhen edhe me zonën e Xhabijeve. I shërbejmë kështu të gjithë zonës apo ndoshta një pjesë kryesore të lagjes nr. 4, e cila duke qenë një lagje e vjetër e qytetit të Shkodrës, Perashi, ka pas një nevoj të domosdoshme. Unë jam shumë e knaqër që bëjmë të mundur që të përmirësojmë standartin e shërbimit. Furnizojmë më mirë me ujin e pishëm në sajtë investimi që paralizojmë. Kanalizimet e ureve të zeza nuk do të kemi më ndotje mbitokësore të cilat kanë shkaktuar problematika edhe gjatë kalimit dhe sidomos edhe për fëmijët e familjet. Do të kemi një kullim të të gjithë zonës në sajtë kanalizimeve të ujrave të bardha. Imaginoni që në këto blloqe uji ishte deri në gjuhë dhe bëhet fjalë, nuk mund bëhet fjalë për një akses normal për të shkuar në shtëpi apo tek biznesi, dhe patjetër shtresat asfaltike, sinjalistika, ndriçimi rrugor për të mos harruar, do të mundsojnë aksesin më të mirë, por mbi të gjitha dhe sigurinë. Dalja jashtë të gjitha familjeve në një zonë e cila është e ndriçuar, e rregulluar, e sistemuar, rregullon mirëqenien. Edhe unë jam shumë e kënaqur që si shkodrane, si bashkëqytetare bëj të mundur që në sajt të kontributit tonë, kontributit të gjithë qytetarëve të Shkodrës, ne të investojmë. Të investojmë duke i përdorur paratë me eficiencë dhe aty ku me të vërtet ka nevojë, tek shërbimet publike, tek infrastruktura. E gëzofshim, ne do të vazhdojmë të punojmë dhe në vijimsi do të mund të ndjekim nga afër. Një gjë është e domosdoshme për të thënë dhe për të siguruar të gjithëve ju, sipas kërkesave që ne kemi për të adresuar në çdo vend që kundër ne ndërtojmë, ne do të shohim të mundur që ta plotësojmë atë në mënyrë që ajo që ne bëjmë ta bëjmë ashtu siç duhet, në standard dhe që plotëson atë dëshirën, por edhe kërkesën e të gjithë banorëve që banojnë në këtë lagje.